Qartë, mirë profesor, për ta mbyllur, çfarë prisni të ndodhë tashmë? Prisni të ketë shtetet e tjera që do ta njohin pavarësinë e Kosovës? A nuk ka ndikim këtë nivel. Ne kemi një ministri që nuk është në gjendje, nuk është duke kryer veprime adekuate. Ndoshta e ka dhe shumë vështirë për me bë një propagandë të suksesshme, për me bë një luftë të suksesshme në arenën ndërkombëtare, në detyrim të njohjeve të reja, të cilës si njohje të reja për Kosovën. Ndoshta është kështu. A ndoshta është edhe fakti se nuk e kemi një ministri që është kualifikuar dhe nuk e kemi ekipe të krijuara në kas në detyrim të zhvillimit të aktivitetit në kodet e shteteve të Balkanit për të regjione të njën të brendë që nuk e ka njohë Kosovën dhe shteteve Afrikani, Azatike dhe Amerikane. Mi po me ndoj se edhe me pas një ministri të tjetë të kualifikuar me element dhe me grupe profesionali ku e diqfare, është shumë shtirë në kohën beri sa pisedot dhe delit nga Unioni Evropian dhe Shqeboja, si duhet do mëzdo të arrit një marveshme me se bin gjithë përfshise, që shtetit e ndryshme do të shkojnë ka njohje e Kosovës derisa nuk pa e pritur përfundimin adekuat të marrëveshjes e tillë, në mënyrë që atëherë të veprojnë në njohje apo mos njohje të Kosovës si shteti pavarësor sovran. Pra, nuk është vetëm puna e mos aktivitetit të duhur të faktorit të Kosovës në detyrim të njohje të reja, por edhe çështja se shumë shtete të cilat nuk e kanë njohur janë në pritje të përfundimit të raporteve midis Kosovës dhe Serbisë të dhëshën nga Unioni Evropian të përkrojnë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ju e patë, sigurisht, para disa ditëve ishte Mitsotakis, kriministi i Greqisë në Beograd, ku Kosova kishte mendime, kriministi, ministra e punëve të jashtme, të cilë, mëna 2-3 vjetë dhe kanë qenë me 10 herë në Greqi atje, kanë mërë pjesë në konferencën të ndryshëm, dhe kanë qenë të sigur si Greqia po konferenca tregojnë në mënyrë të qartë të prerë në Beograd se Greqia nuk e njeh shtetin e pavarësisë së pranë të Kosovës. Çka do të thotë se edhe Greqia, edhe Spanja, edhe Rumania, edhe Çipria, edhe Slovakia presin rezultatet e marrëveshjes përfundimtare në mënyrë që të marrin mendimin për njohje apo kundërshtoj. Ndashtu është ka mundësi faktori shqiptar këtë rast i Kosovës të bëjë sjellje njohje të reja nga Afrika, shtetet afrikane, azjatike, amerikane, latine, mi po ka tje kemi një punë shumë të vogël, apo mos të themi fare, nuk e kemi një aktivitet fare të qeverisë së Kosovës, dhe asë të ministrisë e punëve tashme në Afrikë në shtetet e ndryshme, dhe asë në Azijë dhe asë në Amerikën Latine. Kretë, qka është orientu qeveria Kosovës, është të bisedimit me palen serve, në ndërmjetësim në faktorin të këmëtan këtë rast për njënit evropian, dhe jo një njënit të reja jashtë Evropës. Tamëm, ta japë me kuptu fjallin se qeveria Kosovës dhe Kosova, qeveria nuk e ka kuptu ende se Kosova nuk e për shteti pavarën dhe sovran vetëm për të njohur Serbia, për bo shteti pavarën dhe sovran në ratë parë për qytetarit të Kosovës dhe së dyti për të njohur edhe faktorit të ndryshëm relevant, jo vetëm relevant, po jo relevant të vegjerat të mëdhe së është më rëndësisht të gjithë ndryshme qovë në Azi, qovë në Afrikë, qovë në Amerikën e Latini. Pra është bërë shumë punë e vogël, punë një adekuate në detyrim të njohjeve të tilla.